Kurcemun. Përshëndetje të nderuar televizionist, kthehem në këtë puntat, kthehem me një avokat nderuar, kthehem me një avokat që për të fshiakun ka dhënë jetën. Në ditë më të vështira ka ardhur dhe është i tillë. Po që për ditë të vështirë, po që për mort, po që për gëzim, po që për hall, po që për sëmundje, po që për sëmundje, merr zaçë islamin, nëse merr në studio. Mirëse u gjeta, faleminderit. Ju ndjeka gazetë një të ngushtë nga shpirti, por ti zaçë bën përjashtim, si shpjegohet? E para punës njëri nuk jam gjirokastrist, jam kurveleshas, jam në Golëmi. Të lutem. Me gjirokastrë? Da, jo, ka qenë njësi administrative më vete që në kohët të Turqisë. Tjetër që komunistë shqiptare ndanë në 4 pjesë pasaj kurveleshin. Kuqilin e danë Vlorës, Përgonatin të Pelenës, Golëmi gjirokastrën, gjirokastrës dhe fterën Sarandës. Fterën Sarandës. Jo, është një njësi unike. Sa fshata ka kurveleshi? Janë kurveleshi ka dy, janë dy pjesë, kurveleshi poshtëm, i poshtëm edhe kurveleshi sipër. Fillon Kardhiç kurveleshi poshtëm? Jo, kurveleshi poshtëm fillon Kuq, Kallarat, Bolen, Lumivlorës. Lumivlorës. Po. Kurveleshi sipër fillon në Lekdush, Progonat, Golëm, Gusmar, Nivis, Regjin. Shtëpezi këto nuk janë në kurveleshi. Janë në Labri, për në kurveleshi. Janë në Labri, janë. Në Labri janë edhe në Malqohë. Unë duhet të bëj një pro memoria ose një in memorium si të do të quash ti për një mikë që kemi pasur neve. Regjia të lutem më ndihmoni atë foto që të kam dërguar. Ky njeri ka ndërruar jetë. Quhet Faik Islami, po. Gazetar, po. Ka punuar në ATS, ka ndarë për deputet, biznesmen, autor i shumë librave, një nga romantirët e mirë të veçantë. Më thuaj dy llafa. Ai është deli gjaxhaj tim dhe unë për njeriun tim nuk mund të flas, duhet të flasën të tjerë. Jo, ti duhet të flasësh, sepse e ke para të rëdhina magjistarin ato, ato marrin flasin, i ke... Dhe të se nga diskutoj me tyja, ma mos ma iqë fotografin, do isha të themu. Dhe të që, në Shqipëri, do të një vrasje, djelë dali gjaxhajt, kushëri parë, kushëri shtatë, të gjithë dalin për televizor. Nërsa e kam parë që ju, për njeri ka qëndëruar, nuk ka fol as njeri as një lafë. Ta një vazhdo. Edhe njerë, do ma bëjnë pasaj, do një më për Belulin. Jo, s'ka për Belulin. Për jetë në njëri do të thënë. Faiku ishte një personalitet në gazetarin shqiptare, her edhe me pronuncimet e tij në politikë shqiptare, ka bërë atë që mundi të bënte gjatë gjithë jetës së tij, ka lënë një trashëgimi letrare të pasur, për këtë e falenderojnë të gjithë lexuesit e tij dhe të gjithë ata që e kanë njohur. Unë kam lexuar një libër për tragjedin greke dhe ardhjen e atyre refugjatëve grekë ose të atyre muhaxhirëve grekë dhe po ta lexosh atë libër ti kupton të gjithë filozofinë dhe atë. Ajo ngjarje ka ndodhur në Kuq të Kurveleshit. Aha. Më thua dy llafe. Ka qenë një rast i hidhur sepse ishin nën e bij. Unë e di atë histori jo nga libri i Faikut, e di nga ngjarja që ka ndodhur nga parë tan. Dhe dikush, një keqëbërës, një njeri negativ, të cilin pastaj kur qytetet e pushkatuan, e ekzekutuan dhe është në derin e kuqjotëve, kreu një veprim të turpshëm me vajzën e saj. Muhaxhires, muhaxhire që kanë nuk prek, nuk prekesh se shqiptari këto si ka pas në si ka pasur zakon kur. Dhe është merita e penës së Faikut dhe mendjes së Faikut që këtë ngjarje e ka përjetësuar në libër, pavarësisht se nuk ka thënë se kush e qyshe tek se fjalë. Jo, çfarë, ai ishte unë ta shoh si letrare, po. Ta shoh si ashtu si libër, si libër. Çfarë libër ka lënë Faiku veç këtij romani të mrekullues? Po ka bërë rruga gjerë të kthesa, ka bërë tani kush i bërë se ja shumë disa to. Ja shumë gjithë ato. Dua të të pyes zoti Zaçi, çfarë ka lënë Faiku? Ka lënë tre djem. Me nëse me fëmi ka bashkëshorten. Ku prejet? Një djale ka në... Në Amerika? Në Kanada. Kanada, më falë. Dy të tjerë t'i ka këtu në pozicione shumë të mira. Ka lënë fëmi të nderuar dhe fëmi të shkëlqyer. Nuk e, unë një djale kam vëllë, e që në Kanada. Të shkëlqyer. Ka lënë, thash, ka lënë fëmi të shkëlqyer. Aha.
Ku prehet Faiku? Hiqe telefonin nga qarë. Prehet në Sharë. Në Sharë. Nuk e quen Gjirokastër, apo ishte kështu. Hiqe telefonin. Regjia më ndihmon me foton tjetër. Golemi. Mua më kanë thënë që juve dhe të gjithë i golemasit kanë bërë një lapidar mirëkuptimi, ose pajtimi, ose lapidar... Si kundre gjini gjënë këto, pajë zotin, se ke gjetur njeri unë ekskluziv për atë memorial që është bërë në Golem. Po. Inisiatori jam unë. Ndërtuesi është Indjeri Zagol Mustafare, i cili punonte në moshën 80 vjeç, dhe dollarët që fitoi, i soli, i investoi dhe bëri atë memorial, nuk e di nëse e ke fotografinë. Ja, të tamë, dhe më nëmë të gjej? Është bërë një kryevepër të cilën duhet të shikojnë shqiptarët, sepse është rast unikal në të gjithë Evropën lindore, që është bërë një memorial i përbashkët për djemët e fshatit të rënë në luft, qofta ta me balin, qofta ta me partijin. Sepse, pse bëm këta? Ta shqelot pak të historikë? Po, me kënaqësi, absolutisht. Në 2001, për e parë, fshati Golem bëri ngriti atë shoqatën Bilal Golemi dhe bëm një mbledhje, një mbrëmje, një takim brezash, për e parë në Republikën e Shqipërisë, dhe aty u diskutua dhe çështja e bashkimit vëllazërimit të shqiptarëve. Kam thënë në një shkrim që kam bërë te Gazeta 55 se pati ca ngjarje jo të mirë atje në atë mbrëmjen. Kam thënë vëllazërimi midis shqiptarëve dhe unitet do ketë vetëm atëherë kur të vrarët në luftë dhe pas luftës të vijnë të gjithë në një altar të përbashkët. Për arsye se as partizanët, as ballistët nuk dolën që Shqipëria të katandisej për një gotë qumësht, të mos kishte një gotë qumësht apo një kokërvesh, si që katandisej komunistë shqiptarë. Kështu që thash idejnë time, e kam shkruar të Gazeta 55, në 2003 nuk blodhëm dhe vendosëm si fshat kemi 120 e saburra nga gjdo familje e Golemit dhe kemi thënë do vendosim... Ja ma foton e fundit që një ndërdova regjia, mëse në është një aji... Altar të përbashkët. Po. Dhe atje kemi... Po këto, fotografi për e qëtë që ndërdova tani, të lutëm. Edhe kjo është Golemit. E Golemit shko. Golemit, jo Golemit. Golem, pëse fjalla Golem? Po mërë e shikojnë Google. Ure, emrin e kemi vëndë, se kemi vënë ju. Jo, emrin Golem është emrë Slav. Mërë e kemi vëndë? Po, si të gjitha emrë dhe Shqipës ju, të emrë Slav. Bërës duham neve, kemi në natë, kam të guar një foto me një datë. Atër e me që më thënë Slav, Slavët nuk thënë Golej, po thënë Golej. Po, të lutem, e kanë data, o e kemi dhe në Strasburë ashtu për kindra vjetë. Se Golem Ja, që është kjo, e? Që është kjo? Ja, ja, ja. Në kratë të ti ishtë aji? Në kratë të këtia. Aji ishtë lapidari që kanë pas bërë dikur... Dikur... Komunistë e Golemit. E kënë në bagë dhe të lapidari. Qa kënë shkruar të në lapidari se gjithë do? Nëse ke foton timë më ndimua ma të go mua, të ja të gojë regjisë. Qa kënë shkruar në këtë lapidari? Në të lapidari është historia e shkruar, është enciklopedi në një blok graniti, 8 metrat lartë, me një bazament të shkëqyrë në mërmeri, është një kryevepër, dhe nuk e the mu, po e thotë kushtoj që e ka parë, por ka një problem. Golemin e ka dënuar Greku të mos bëhet asnjë investim duke ndihmuar qeveritë shqiptare. Pse? Pse theme ka ndaluar Greku? Po va the mu, në dynë në nëndet e dushit... Ma shkoj lartë, ka dhjetë e dirama... Nuk shkoj kotë, të lutëm, e dirama si jam unë prapë dhe këte i drejtojme e dirama. Asfaltor rrugë në Golemin, zotë kryeministër. Se kam dëgjuar që është bërë projekti, është bërë bile 6 metra i gjërë dhe me trotuar e tjera, fillojeni, mbarojeni se Golemi është fshat me histori. Golemi nuk është i fshat si do ku do. Po Golemi është fshat që i ka dhenë historisë kombëtare shumë, jo pak. Jo të jo, vërafin e Golemi. Vëndlindja e gjërë gjaranit komemit. Komemajt, fisi komemajt jatë gjallë dhe sot e kësaj dite. Ja, ky është fshati. Sa manur kanë vetë tani? Tani janë një 10 shtëpi. 10 shtëpi. Por, në Behar, atje bërë 6-7 vjetë, sepse këthehe... Dëgjoma një plak nga Golemit, një zonë, që e kështë marrë një televizion, e ata si vjetë kemi pas 5 deketa,
asnjë dasëm, asnjë lindje, tha, dhe këtë klub i fshati, tha, ka bërë vetëm, tha, drekat e vdekjes. E rëndë është, tragike është, por është gjithë shka ndodhë për mungesë në rrugës. Për mungesë në rrugës. Êshtë i vetëmi fshatë në Republikë, po a them, ta dëgjojnë gjithë shqiptarë dhe gjithë teleshikuesit tuaj, është i vetëmi fshatë në Republikë, mi zjerë figurat, vetë shikomenë. Profesor doktor Bilal Golemi, antar i Akademisë Shkencave të Francës, i vetëmi shkencëtar shqiptarë që e një bota, dhe që studiot dhe të katër anë të ruzullit, sepse ka prodhuar vaksina dhe ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Është themelusi i parë i Institutit Veterinar Shqipëri. Është emrin e tij e mban Instituti Veterinar Shqiptar. Është vërtet. Luftës i ka dhënë shumë. Se mos më harroj Sulh Shengulemin. Doktoresha është e paharrueshme. Pra. E paharruar. Doktoresha Rushet. Duararta Rushet. Golemi ka dhe nuk është nevoja të flasë më tepër, sepse kush do që të mësoj për Golemi të vejnë Golemi që ko atë memorialin atë... Të gjithë këta embra janë atje? Papriashtim, janë që të gjithë. Dhe thot një këngë, ratër me të utur vëndi se u vratë Qobo Golemi. Qobo Golemi është vratë në 1853-in, në Kërëngritje të kundë Tazimatit. Dhe ka qenë bashkëluftar me Zenel Gjolekën, me Tafil Buzin, me Qelo Picarin e gjitha ta burra që kanë betur një histori të pa shuar. Kur kush nuk meret me ta, as kush nuk flet për ta. Po, e të më tuti, po i qatë telefon se... E hoqa, e vura në gjepë. E të futë në gjepë. Pra, regjia me futat foton e është ajzonis në ruar, sepse doktoresha është emblema e Shqipëris dhe është modeli politikanës i deputetis dhe të gjithve. Si përfundoj durës Rusen Golemi? Ja. Po. Ka të bukurin ju Golema, ka të simpatik shiva, se kjera kalon në zdolloj përndeshe. Më dëgjohë që. Dan, shikohet. Në zore dy fiturat të bukur atje. Në zore fajikun. Po. Që vetë vërtet që buri pamshëm. Shumë i pamshëm. Po shqimë. Dhe të falenderoj për këtë reklamim që i bërë dhe për këtë... Se se reklamim, kjo fysë realitet? Kështë realitnisi. E shbaldoj në Rusen Golemin? Absolutisht. Asë fajku nuk e shumë jo. E pa diskutushme. Kush? Mund të vini një... Mua e ditëm këtë Rusen Golemin, ma. O ka vajtë në kongresin Amerikanë dhe në 28-ën kështë fotografin e një gruaj që për herë parë kështë vajtë në kongresin. 28-ën, dhe atër i kështë votuar për gra. Tani do më ndigjosh diska për... Rusen Golemi është e bje Mahmut Golemit. Po. Mahmut Golemi ka qenë prefekt në kone luftës. Mahmut Golemi i ndërton, i bushte makinat me ushqime, me miel, me qëfarë kishte, dhe u adërgon të partizanve ati ku kanë qenë. Janë të shkryuar akto. Edhe një rast tjetër. Edhe një rast tjetër. Po. Kanë qenë dy Golemas. Njëri partizan, tjetëri balist. Partizani që Ahmet Golemi, Ahmet Alikaj, babaj i Klement Alikës që ka qenë komandant i helikopterve. Helikopterve, që vdi që tajgjikisht, apo? Jo, tani vonë. Po. Tani, Ahmet Alikon e zënë balistët për ta pushkatuar. Balist ishte Alim Roshi, me që ma përmënde që parë. Artur Roshin. Artur Roshin. Dhe marrin nga Almeti tani për ta pushkatuar, u thotë, aje Alemi, këtë pushkatoni? Dhe këtë i thotë se është balista, a jo, thotë. Si të pushkatoni edhe, a i vlajim ishtë nga Golemi, thotë se do të pushkatoni ju ata. Dhe ka mbetur rast unikal që vlaj, vlaj, nuk e vrau në Golem, vlavrasje në Golem nuk kemi, armiqësi në Golem nuk kemi, shko në provonat, e këtë ndarë në dy pjesë. Do vemi provonat, avash? Jo, e këtë ndarë në dy pjesë. Avash, e ka ndarë unë në era dhe asu dhe në provonat, edhe një fëmijë rritë dhe lidhë me litarë që mos bjejnë unë merë, po. Do vemi më vonë. Përse vatin durës, Rusheni, si ishtë isoria durësit? Tani, lufta, mbas lufte, ajo ka ikur bashkë me tjatin në durës. Pasaj historinë e saj nuk e kam ndjekur, të më drejtën sepse unë kam qënë njerë nuk e një fjafare që ishte nga Golemi pardhë në Tiranë dhe pa unë njërë këtu me ta. Unë këtu e kam njërë. E ke takuar? Po, jam takuar, i kam vajtu në shpi. A, unë e bukur kërë. Po, pa tjetër, unë e që personalitet që kështu që unë të falemderit që i sil në kujtes në qytetarve në përmjet ekranit tuaj të nderuar.
disa figura, disa ngjarje që... Po jo, po jam krenar për to. Jam krenar që jam në Golemi. Sepse Golemi ka dhën luftës, ka dhën... E di më tu se, s'është vetëm ajo pjesa që të ti nga Golemi. Kemi edhe të fundit ai njeri Banushi. Abdul Banushi. Abdul Banushi. Ai ishte hero. Ishte një nga figurat më të mëdha. Ai ishte hero. Ai sa i vogël ishte në trup, aq i madh ishte në personalitet dhe në mendjen e tij. Abdul Banushi ka qenë në 74 ka ardhur dhe është strehuar në shalvare të shkalla 6 7 ditë. Derisa u detyrua Enver Hoxha edhe ndroi tribunën e hoqë nga hotel Dajtje çoi te kryeministria brenda natës. Sepse ai kishte ardhur për ta vrarë Enver Hoxhën. Po, është vërtet. E tradhtuan Abdul Banushi. Po, po, qartë. E tradhtuan, po e them prap, ishte burri i madh. Pse familja Banushi ishte kaq antikomuniste dhe e vendosur? Shiko, antikomunist, pjesa më e madhe ka qenë antikomunist e Golemit. Por, i bëri komunist Shevket Peçi. Me krushqi dhe me miqi edhe i ktheu nga anë e tij. Po Golemasit nuk janë komunist. Gjithashtu Stroha, mos më harrosh Gjithashtu Stroha. Po. Se kam vaktu 14 vjetë në shkollë me të dhe e më rritur. Anekdotat janë thënë në Golem kundër Partisë Punës nuk janë thënë ndonjë mund tjetër. Qa, nuk e vëndishim. Kemi një dhëndër Shkodran, do të them, këtu nuk e them emrin, kemi një dhëndër Shkodran, dhe thot kështu, unë nuk e njifja, mendoja thot që anekdota dhe histori dhe këto humori, më i hol ka qenë Shkodrë. Kur njoha Golem asit thot, jam dorëzuar. Golem i zëvëndin e parë. E vërtet. Kemi dhe një djali cili është bërë problem sot. Unë, babanë e ti e kam pasur në Ministrinë e Mbrojtjes, një kolegë, një njeri të mirë, Gjitan Hoxhaj. Ke një koment? Po pse më gjënë të gjithë njerëzit e mi, more, bejdo malo. Gjitan Hoxhaj është mipi im, djali kushërit dytë. Unë dhe baba i ti jemi kushërit dytë, bërë dytë para. Sepse unë edhe Gjitan, edhe gjyshe, nëna ime edhe gjyshe Gjitanit, vajzat e dy motrave. Tani. Përse u përzi Haga në rasin e Gjitan Hoxhaj, që ne me tërmend të akuzojmë gjykatën shqiptare, akuzojmë këto... Gjitan Hoxhaj për e them unë e ka tradhtuar qeveria shqiptare, pik. Po, ti e ka dorëzuar pushteti shqiptare, e ka dorëzuar njerëzit e Hashim Thaçit këtu. Ti thua që... E kanë tradhtuar pushtetarët shqiptarë, e ka tradhtuar qeveria shqiptare, këtë po e denoncoj hapur, po, dhe të më thonë jo, dritani, po desin, të kam dërmuar, sepse dritani po. Që një familje, si ai dhe Dilaveri, që sakrifikuan gjithë shka, me dy fëmra në shtëpi, dollë në luft për të mos u këtu e në më, jetën e kanë që lepirë, që të dy. Po mi gjitha ishte se kur vete në luft, vete për të mështetë. Ishte pilot, Dritani, e dhe ose? Dritani ishte i gjithans, është, jo ishte, se po të mi ishte. Përëm të mutëm, se po gaboj. Dritani ishte një flori, është një djallë që nuk e ka shokun. Nuk ka shok Dritani. Është i Golemas Dritani, ta dim të tërë. Ashtu i ka pasur djemë të dhe mërët Golemi. Po, kam një diqka. Ti thua që Dritani e shqitën njëzit ashtë në faqet. Me që digjoj dhe që flitet, nuk jam në rëndësit gjërave. Unë po të ashtojnë një argument. Ati e Raximi, që Gjitani ka bërë një shkrim normal, si që themu në për studio, po, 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 sistemi të. Raximi Gjero Kastri, që i ka shërbjur me tërmën, të ashtim në Thaçit. Po. Dhe në ato në gjyqet e Varezat Kosovës. Dhe të dënoj Gjitani për ati e Raximi në shtë shumë edhe ishë. Të thash dhe njërë tjetër, unë me intuitë se unë nuk jam... Se është gazetari topit Altin, Raximi ka punuar shumë e shumë vitër. Ni, se unë nuk e njo Altinin. Po, ajo është akuza kryesore. Dikte, atere, dikte që... Dritan Hoxhaj nuk të rafton kur njërë. Nëse Altin Raximi ka dalë të shumëtar kunder këtyre në Hagë. Nuk e di. Dritani nuk e djelë. Se i thonë Dritani që ti ke dekonspiruar dëshmitarin. Nuk dekonspiruar dëshmitar a i Dritan Hoxhaj dhe nuk mund të ndodhë, nuk të rathton Golemasi. Deri më sot s'kemi pasu të rathar, po që një figurë të lartë të Golemit, që nuk duan të flasë, po që Enver Hoxha nuk foli do të kur për të, asirë se kritikoj, Ismail Golemin.
Absolutisht asnjë fishek s'ka hedhur kundër partizanëve. Se cilim kratë ti, deri fund luftoi kundër Gjermanëve, nuk u bashkua me vendimin e kryesisë së ballit kombëtar për të bashkëpunuar me Gjermanin, në një kohë që të gjithë komunistët shqiptarë ishin krijesë Dushan Mugosës dhe Miladin Popovicit, dhe vazhdojnë dhe sot të jenë krijesat atyre, dhe vazhdojnë dhe sot të jenë shërbëtorë të atyre, pasardhësit socialist rilinda se që janë, jo, golemasi se kanë bërë këta. Pra, kur në kurus nuk mund të tratoj edhe nuk mund të dekonspiroj Dirtan Goxhaj. Unë vë kokën në satër për këtë punë. Sepse e njof mirë dhe Dilavein dhe Dirtani. Të kuptova. Për adetar, për shqiptar, për nacionalist, për flamurtar, për shpirt, ku që ka vëndyshim ata të dim? Ere baban dhe të bëjnë, se ka vënd një ndyshim. Atere pse i dërguan në Hagë? Pse e dërguan në Hagë? Cile është akuza? Trimat ven, bibilejt kanë varë, andre ka qënë bibilejt nga... Që nga progonat, e që nga progonat e bibilejt. Të mosu amarëm, janë të tyri bibilejt. Kemi shumë figura, po pse, po të aledzosh historinë, fillon me Kanan Mazën, e vazhdojnë me të gjithë figurat, nuk e kanë... është pëllëmbe gjaka jo tokë bejdomalo. Ta një shtratuar që kërë nda në 4 pjesë kurvelesi, se të ishte vetëm kurvelesi i mbledhur, do shi vesër ku do që. Se s'ka thënë kotë, aji... Kam një shkrimtare amerikane që ka bërë vajza Milonës. Përse i thonë Milonë? Për ta lezoshe Mirella Kanini, vajza Alfred Kaninit, do vide se shpetin në Shqipëria edhe do flasi, po bën fjallë për shterën, për zonën atyje, për gjitha këto. Nuk e di, nuk është e gollëmit kjo njarje. Jo, njarja është e fterë, se e kurveleshit. Fterëa thuet që janë qifut. Qifut, dhe ta, dhe ta lesh këtë... Për kanë shpëllë qifutit e i kanë, këtë mbjemrat, këtë mbjemrat. Dhe thot gje. Kofina e tjera tjera e ke mbjemra hebrej. Po ajo ka bërë një libër shumë të bukur, si që ka bërë Faiku për Golemi, dhe ajo ka bërë për Qorrajnë, Fterën... Nuk të vimë në emision, po i thje Golem. Do të thash Golem? Golem, pa që më bdikje ti, ma që shkjo... Që shkjo nuk është... Po të sancion... Aja, është edhe vjen nga latinisht, ashtuar nga... Jo, është jona, jona. Aja, është jona, e ke... Po e kemë me slavë, ishte me... Po e kemë me shumë me... Më zotri... Po e kemë me vesh, nuk e kemë me dipika. A i gjeshtë atë gjeshtë vista, për të bërë shqiptare i vërdipikat. I vërdesë mame. Se ishte atë gjeshtë vista. Po, një minutë tani. Kongresin Manastirë. Atë gjeshtë vista, me që se ti më kalon në një temë tjetër, më më mërë, po papë në dhe më do që të shko shumë të efekshë i gjemë, ku do që të dhe. Dhe, a dhe, a dhe, a zanore, ta dish njerë. Atë gjeshtë vista, Homeri shqiptar, i pakrasushme dhe i papërsëritshëm në Shqipëri, ishte aji që tha këtë shkruhet gërma që me bisht posht dhe gërma që më vete dhe cërja më vete. Akoma dhe sot e kësaj dite, gjuha gëgrishte nuk e njef gërmën që, ma shkruaj mua za që. Ore zotri, e kam za që, e shikon që jam... Qar, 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 e bukur kjo, e bukur kjo, po ata ku se ka lezuar dhe ne... Me ka kam lezuar atë libën e saj zonjës, do të doja që të ma gjeje ta lezoja. Po, jo, ta kam fjallën të kë eja dhe oja, eja dhe oja, shumë si emrave e prodhoj janë, se unë e kam në prodhim shumë. Po lem tani se nuk mund të themi tepelene, po nuk mund të themi tepelene dhe benqe, do rrish mirë tani, fol mirë me mua. Unë nuk të lënë një gjuhë jam i pa gabushëm, pike e deklarojnë dhe ta thonë tërë, nuk kam bërë kur gabim ortografike një gjuhë. Pra, ëja është dhe ëja është. Nuk e nda sa që janë të dyja zanore, thash, po përdorim i tyre... është, varet me zona. Po, varet me shumë si emrat. Matan Lumit në Tepelen, përdorin e, mjohën. Po, pra. Ndërsa, kur veleshi, përdora onë. Kuptohë. Kemi dialektizmin dhe krajnizmin. Po. Foto atjetër kam tre foto, a! Ore kjo tokë e kujtështë? Më ndja në afërbarezave të Golemit. Jo, kjo tokë është në progonat. Ku? Progonat. Mundet, nuk e di. Me foto atjetër që të ta bindë këtë njeri, se më vdikë. Jo, nuk këmgull, nuk këmgull. Dhe me foto atjetër, të shikës tre foto të progonatit. Të kam parë që, ja, dhe kjo është ujvara në... Po, është ujvara në peshturë. Po, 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 ta një vaktet e foto atjetër që... Një të tjilë e kemi në vezhisht në Golem. Nuk, mene po, maruam Golemin. Më këthe prap të ka foto atjetër, regjia. Se kjo këshu është, të këne fez njeri. Kjo foto është në progonat. Dhe kjo është nga ana lindore e kanionit. Ti ke zonjim nga progonat? Kam bashkëshorte. Të pas që përleshe se në një televizion këshu të...
për pronën. Unë zaqë jam me tyja për atë pronë. Jam me të drejtën tënde dhe me dhënimin që kam bërë njerëzve tu, unë sinqerisht e kam përjetuar keq. Sepse jemi të dy nga ju, jemi labër, kemi të njëjtat probleme, të njëjtat halle, edhe me murin dhe me anën dhe me ato. Mund ta shtjelloj për 3-4 minuta kemi. Po, kam kemi. Okej. Të faleminderit një herë që më jep kohën për ta shtjelluar. Bashkëqortja ime është mbesa e kapitenit parë Neki Dacit, oficer i dal nga Ismail, i emëruar nga qeveria Ismail Kemalit, vazhdoi punoj dhe jetoj si oficer i shtetit shqiptar deri në 39-ën pushtimit fashist. Mbas pushtimit fashist, nuk pranoj që të bashkëpunonte me italianët, ka luftuar kundër tyre dhe kundër andartëve grek dhe ka vdekur në burgjet e fashizmit aty ku ka qenë deri dje materniteti i Shqipërisë ose kur sot materiteti mbretëresha Geraldine. Po, ka vdekur në 1903. Ka vdekur në 1922. Kanë trashëguar në progonat një shtëpi dukatëse që nga babai Nekiut, Majkua, Nekiu, Alushi dhe pasazhet të tyre që janë kunetrit e mi dhe kunatat e mia dhe bashkëqortja ime. Kunetrit e mi bën një bamirësi, një nderë. Lejuan një të afërmit të tyre, të largët, po me mbiemër Daci, gruaj ve me 4 fëmijë, i thanë jetojnë në shtëpinë tonë, do të rregullojmë në shtëpinë, i thanë, se kishte rënë një pjesë e murit, do të riparojmë ne dhe riparuan të dy kunetrit e mi, kunati i madh dhe i vogli, dhe i thanë asaj zonjës se s'dua të përmendë emra. Absolutisht. S'na duhen emrat. Po, ti avokat vetë di masën e... Pa përmendur emra. Dhe jetoj atje deri vitin 2021. Në 2021 që ajo ndroi jetë, vinë vajzat e shkojnë këta të gruastimi për të ngushëlluar. U thot njëra nga ato vajza, vajza e madhe, thot hajde merrni shtëpinë, thot se na mbytën atë fis po e them, gugajt. Emrin atyre do ta them. Po, të gugajt janë këta të bimien originale. Ai që burë shkëqyre në atë familje. Mos e përmëndë me në Verisata, ai vlajti, Ismail Guga, e ka përdosur e mërën e të vlajti, e ti vitu, pra e mbe këtu, se me atë fjallor që ka përdorur ai në prezencë të vajzës e ti dhe të vajzës e kushëriu të partë të ti, ai ishtë për ta pështyrë në mes të fshatit. 81 vjetës burëve të përdorur atë fjallor. Pra, mos e alëndojmë kosë ka thëmë verit, se në verit të tjetër. Edhe në verit ishë mërkullus. Të mërkullus, po s'ka e në verit që tjetër gjithë. Qartë, kuptova, vetohë. Dhe për ironi të fatit, të njarive, në vitin 63, babaj imi ka shëruar nënën nga kancerin në kure, kështë e këtu në faqe e jeme e në verë gugës. Qartë. Edhe ati bastardi që fletë ati ashtë. Qartë, esë më të fjallore. Jemi të 2021. Këto, përfundimisht, bënë si bënë, u kërkon të ajo vajza që ta mba një shpinë se kemi bërë ne, thoshtë, me qaj bërë i shpinë ajo, po ta bënë të shpinë, do ta bënë të rrallë të saj, sepse është njitur të rrallë i saj me të këtyre. E njitur nga tjetër kush, e mbështetur nga banditi 97-ës, Tërmet Peqi. E ka mikë Tërmetin, po me një të shë kemi vendrë në Malqo. Digjo, më mikë se që kisha unë se keti, po a i të fërkon dhe të... Të ka të drejtën të thua shë... Ja them në si, unë e kam thënë publikisht, po është burë të vitë për balet me mua. Okej. Unë, bedo ti më një mirë. Okej, da, ecë, zaqe, nuk të më ndërpresh. Pra, i mbështetur nga Tërmet Peqi, të mbështetur nga Prum Milori, drejtoria shkës të Pelenë, Mamuthi i korupcionit dhe i pislëqeve që bëjnë me pronat në Tepelen dhe kryesisht në Kurvelesh. Okej. Dhe nga studioa juaj i bithirje Spakut, të shkoj, të dërgoj njerës dhe të inventarizojnë pronat e Kurveleshit dhe pronat e pushtetarëve të Kurvelesh, duke filluar nga aji Tërmet Peqi, Pëllum Milori, Jetë Norgaji, Haskaj, janë, është një grupë mafios që kanë kapur si oktapodhi kur veleshin për fyti dhe nuk e nëshojnë. Gjetën rezistencë vetëm të zasë e islami. Nuk u shkoj. Nuk u shkoj. Ku një tani, në qëfar zini? Urdo? Tani në qëfar zini? Tani, ja, po ta themun, erdhën guga dhe këshin rëthuar 300 metrat të rual të këtyre të njëzve të mi. Dacit. Dacit. Kanë
300 metra tok, trual të tyre, me dokument pronësie, me certifikat pronësie, me gen plan, me të tëra. Një dosje kopsitur me detaj. Dosje kopsitur me detaj. Që duan, që duan të mande këtë tjetërën, po thonë pa piktur, për Sokol Guga, inxhinier i madh Sokol Guga, që për ironit fatit atë gen plan e ka bërë shoqet i një zonjën e ruar, kur ka qenë, se ka qenë inxhinier në hipotekën e Tepelenës, po të ishte që ishte i tyre, këj teritori që kanë zënë, e hidhin që atyre pëse se hodhën. E para. Ato i varën me jep. Po. E para kjo. E dyta, truali, asë shtëpia nuk është e tyre, është në emër të babait tyre. S'kan dhjerë, asë certifikat dëshmi të rëzgjimje, asë certifikat pronësi asë gjë. Janë tërësisht të palishëm atje. Dhe për këta arsye, ne, këta të bashkëqortja ime, u aprishim murin rrethuski, në ledhin se si këte muri, ishte ledh, kserëleth, ti e disë, ta më kserëleth, u aprishim, dhe thot, kufiri dhe vej ati ku ka përsaktuar specialisti, ju ati ku gjeni, ju tojnë, po u apreku njeri një centimetr, do të përgjigjemi. Pra, kjo është historia e pronës provonatë. I në gjyqë tani? Një dhe semi gjyqë në vej. Në gjyqë janë ato vajzat, me ashe kënë e Tepelenës, sepse ashe gjukatë e Gjirokastës në dhe u dhe vend të drejtën këtyre 20.000 që janë pronarë dhe është pje tyre, e ka apeluar për ironit, fatit dhe për turpin e ti e ka apeluar pëllumë milori. Ti vidi turpë, a them prapë tu, i kam thënë disa ere, kam sfiduar, po e burë më pëllumë milori, dila ty të flasim me letra, të flasim me ligjit, të flasim me ligjit që ka ashe këja. I them asaj zonjës dalë në dushe bici, i e timu i zonjë që e mbanë në këmë këtë shërë dhe këtë krim në Tepelen, në Progonat. Dhe të akuzoj drejt për drejt, denoncojmë po deshe. Hajde të përbalemi në cilin do studio televizive që të duash. Dil balë për balë, unë u dalë juve për balë, ja ku jam, më shikoni. Zoti Kryeministër po them prapë për të disajtën herë. Hiqi këta njerën sepse këta po hedhë qojnë njerëzit në luftë civile. Po i qojnë në luftë vlavrasëse, po i qojnë që të dere gjakë dhe kunë kur vëreshe s'ka bërbaki kur. Këte bëjnë vetëm komuniste provonatit. Pra ndaj vurdorë këtu se kjo është e të mërshme kjo situatë. Dhe përgjegjë, zoti Kryeministër, jeni ju. Qa, të kuptova. Provonati ka vazhë dhe rruga dhe është shtuar dhe vlerë ato, do kini probleme dhe tjera, nuk është vetëm kjo, sepse provonati është bërë... Po pra ndaj unë bëkretu, se batë rruga, se të mos kishë vajtu rruga, se bëndës nuk një njëri, se që zënë humbur. Pse kam betë, do shofë që do bëjtë me golemi tani që bëjtë rruga, sa të qaturizmi do ketë dhe që duhet ketë, sepse se harova, ne kemi varri në Gjergj Arani që në golemur zotri. Pa ta thonë ne kemi doktor Merjan, si thone? Provonati, kemi doktor Merjan, thonë. Doktor, këj me më mërmerja. Doktori që është edhe me mbi medicinale populore. Nuk e jo, mund të kënë, është punë tyre. Po po tjetë për doktor, doktori parën kur veles ka qenë gjagjaim shëh në bi zace. Pastaj babaim, dhe pra të arsye në hoqen nga Tepelena në quanë në gollëm në 66, sepse babaim, si që thashtë, si që thashtë që parë, ka mjekuar dhe t'jemë në Nbergugus, në kancer, në lëkurse ato, mësuan në emigracion dhe për atë arsue nësuan në Gollëm. Pra, mjekët e pari ka parë pasër Gollëmin kur velesh. Do të alëm me këto punë të tua dhe kësua, po do dhe një qikë politik? Pa tjetër politik. Qëfar do nga politika? Ku e gjenë vetën tani në këto momente e Zaqë Islami? Unë e gjenë vetën të këtë një parti që është regjisuar që në 2002-shin, por që nuk është publikuar dhe ka filluar dhe ka dalë tani si që duhet dhe që do dalë akoma më përqishim Shpresa Demokrate Shqiptare. Ore, ku ta gjemë që dalin, ore, se jemi lodhë? Ka dalë, ka dalë dhe ka dalë dhe do dalë fuqishim, do dalë fuqishim shumë shumë shpejt. E drejtuar nga profesor doktor Pëllum Pilinqi. Ka ardhë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është këtu. Po, po, është të vërtet, më ka thënë ajo, kjo, zonja, vjerë Flonën Argaros. Ditë të them që është parti që do vërë, do të amarë pushtetin Shqipëri, do ndryshoj shumë gjera mështë. Kërë dëvemi, do rëmë diskutojmë kërë dëvemi. Dëvemi, dëvemi. Dëvemi, dëkërë. Dëvemi, kam besim që dëvemi. Dëvemi, sëmë në efton kjo. Ok. Sëmë në efton kjo. Dëkërë. Me gjyqe qështë e ke fituar, më ke humë? Falemderi që ma bërë edhe këtë pyetje. Po e kam, da, me... Kam dy gjyqe që prokurorët kriminel kanë mbuluar dy vrasje.
që të dy gjyqet i kanë fituar duke kundërshtuar vendimet e prokurorisë dhe gjykatë e lartë para pak kohës ka kthyer për rigjykim për hetim prap çështjen e vrasjes së një puntori në Çandalev të Kuksit që ai u vra për fajtë të firmës dhe ata e quajtën që është vrarë për fajtë të tij. Kam dhe vajzën dhe çështjen e asaj vajzës nga Borçi Sarandës, të cilën e mbyti i dashuri i saj, e futin makinë, e hodhin kanal dhe prokurori i ore këta janë ca prokurorë që duhen përshkatuar, jo duhen kështu, po duhen përshtyrë njerë publikisht dhe pasaj. Lorenz Mërkuri e nxerë, është ajo fajtore, thotë se ka i që nërën në makinë. Në një kohë që makinë në kishë, ajo se fare në makinë që pasaj gjere dhe që e vdekur, është edhur e vdekur në kanal. Dhe këtë gjë... Po me gjyqe të forta, këra e të mundu. Këto janë gjyqe që duan, edhe që duan, ta them, duan burëri. E unë po e them, unë nuk të rëmem. Mund të më vrasën dhe tani që dalë këti, të dalë dikush të bëjnë një atentat të më vrasë. I do të sigurojmë dhe i sa dalë së avulanca në. Po nuk shitem. Dhe i sa avulanca në dhe i sigur. Ta maroj këtë. Edhe këtë që ishte në kësaj, e mbyllë Lorenz Mërkuri, e këtheva e anko, e bërë ankim, e mbyllë prap, i aqova gjukatë apeli Gjirokastrës, e këtheu për rihetim në gjukatë në prokurorinë e Vlorës. Kështu s'ta kam bërë, ose nuk lodhe është? Nuk lodhem. Jo, nuk lodhem. Seriozisht nuk lodhem, që që kam shëndetin nuk lodhem. Edhe e dipë se nuk lodhem, më jetë forcë ndjenja njërzore që kam paradhimjes. Dhe vajza... Dhe këta funksionet, ku i shikjes e këto miqësise? Me dhe një funksionet tjetër më thaj që ishe Francë, falerojë zaqë e islamet. A në bejdoj qikë. Ja se bërë njëzve t'i zaqë, me si qërëtet. Unë nuk shitëm, digjoj një minutë. Bejdoj, bërë mirë që ma the. Ta din të gjithë qytetarë shqiptarë. Unë nuk jam sekser. Jam avokati më i vafër në të gjithë shqiptarë. Unë nga avokatës me avokatët nuk krasojmë do t'unë. Sepse unë nuk bëj sekserin. Unë nuk shitëm, asë mblihem. Unë luftoj. Dhe se shta thash problemin e kësaj vajzës, gjukata ajo, ajo komisioni i eksperteve rrugor, vërtetoj katër ciprisht atë që kisha thënë unë, që makinën e kam pasur e gjerë, jo e vajza. E kam dëgjuar. Pra dhe atë e kam fituar, do shkojnë, duhet arrestohet ai tani, nuk e di çka bërë prokurori e Vlorës, sepse me bazë dhe vendimit e ekspertizës, ai duhet shkojë t'ia llogari. Ja kam thënë në gjyq, në bile Lorenz Mërkuri në Saram, më kërcënoj, më tha, do të kalzoj penalisht, tha, mos më rifash, më trëmbe. I kam thënë, je i korruptuar. Ti, thashe. Qështje në përgjësike nga Gjirokastra, nga ndë nga tre vajon? Nga gjithë Republika, ka. Nga gjithë Republika. Nga gjithë Republika. A kështu të kemë... Njërës të ndërës më vitë e kunë. Kje kështu të kemë bërë të njohë në televizionu e tyra. Dozë do ti e ke fituar atë pasaportë. Po kam punuar edhe punoj me shpirtë, për zotëri. Unë nuk shitem, nuk blihem, prap e them. Unë punoj me shpirtë, kur me... Dhe gjo bejto. Se mos nga një në imarak, ti jetë shpejtë, se më kalle e dole në lari. Kur me beson, mua më kej për kalle qafë. Ta një e kam aty, mos nga një në imarak, pa them, shtroja shpejtë, ke 2 minuta ko. Meraku që kam është që u bëjë gjithirje shqiptarve të heqin dorë nga kjo klasë politike. Nëse kjo vënd ka vuajtu 33 vjetë, të heqin dorë nga kjo. Sepse rënimi politikë është tjetë. Dhe po ju them të përgatitën ata që kanë gjunahe për të larë, duke filluar nga Kryeministri, nga Erjon Veliaj, edhe nga gjithë kompanija e komunistëve në pushtet në Shqipëri, letë që të njëri lindje socialistën të thash, ata janë të përgatitën marën masa se do venë brënda. Falenderoj që të kisha studio. Të ndërërë në shikus, unë zacen, e di që është një kundështar shumë mirë, se dhe armiku në të kesh me vlera, se po se ke armiku me vlera, por edhe një miku mërkullusë. Reklam ajo regjia, falimderoj për mundet ndërërë në shikus, me rëpafshim në emisionit të tjera. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kalam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.